36 Fatos Geci. Fatos Geci ka përfunduar studimet bachelor dhe master në Banka, Finance dhe Kontabilitet në Universitetin e Prishtinës dhe ka ndjekur studimet doktorale në të njëjtën fushë. Me numër 96 Fatos Geci. Fatos Geci është i diplomuar në drejtimin Banka, Financa dhe Kontabilitet në Universitetin e Prishtinës. Fatos Geci me prejardhje Skënderajt ka vazhduar një pjesë të studimeve të doktoratës në universitetet më prestigjioze evropiane dhe ka arritur të jetë fitues i tri bursave të njëpasnjëshme ndërkombëtare në Universitetin Côte d'Azur në Francë.